Të datës 24.9.2025 kam marrë fjalën, ku, bazuar në procesverbal, kujtoj se kam kërkuar respektimin e nenit 44, pika 2, të Rregullores dhe citoj nga fjala ime: “Seanca plenare fillon me miratimin e procesverbalit të seancës së mëparshme. Kur nuk ka vërejtje për tekstin, ai quhet i miratuar dhe, nëse kërkohet, ai votohet me ngritjen e dorës. Për procesverbalin fjala u jepet vetëm deputetëve që kërkojnë të propozojnë korrigjim ose të saktësojnë mendimin e tyre.” Kemi mbi 20 minuta që dëgjojmë këtu diskutantë, që nuk kanë thënë asnjë fjalë për fjalimin e tyre historik të para disa ditëve. Ju lutem, zoti Kryetar, për herë të parë pas kaq shumë vitesh po ndodh një precedent që nuk ka ndodhur asnjëherë: nuk ka pasur diskutime të kësaj natyre në këtë pikë të rendit të ditës. Diskutimet për procedurë merren pas miratimit të procesverbalit dhe pas prezantimit të rendit të ditës dhe me çështjet një për një. Ne kemi një çështje, që është çështje të ndryshme, kemi pasur një diskutim shumë të mirë sot, frytdhënës, në Konferencën e Kryetarëve. Dëgjova një deputete këtu, që iu referua pikërisht kësaj çështjeje, por nuk iu durua dot që të shkonte te kjo çështje dhe e mori fjalën për procesverbalin. Tani, pak durim dhe le të shkojmë te kjo pikë. Dhe në atë pikë është i autorizuar kryetari i grupit parlamentar, kryetarët e grupeve parlamentare të marrin fjalën. Unë mendoj, zoti Kryetar, që duhet t'i japim fund këtij standardi të çuditshëm, që nuk ka ndodhur, nuk mbahet mend që Kuvendi të fillojë me debat për procesverbalin, kur kjo është pjesa më e rregulluar e Rregullores. E merr fjalën dhe thua: fjalën time në këtë pikë ma kanë thënë gabim, ose mund ta çosh edhe me shkrim. Del ky tjetri dhe thotë: ka dalë një raport. Po kur është miratuar ky procesverbal, ka dalë raporti. Ta mbarojë fjalinë. Si e ka, apo e kishin parashikuar këta që do të dilte raporti? Faleminderit! Faleminderit! Zoti Boçi ka kërkuar fjalën për procesverbalin. Ju lutem, qëndrojini strikt Rregullores! Po,